Përshëndetje, TikToku! Ja pra ritakohemi sërish me prezantimin e radhës. Pra, sot kemi Yamaha X-Max 125 viti 2022. Pra, një motor që ngitet me patent makine. 125 kubik është zgjidhja më e mirë për qytet. Duhet të kuptoni që Yamaha X-Max ka zgjidhjen perfekte për gjithë ju që akoma nuk e keni marrë motorin tuaj. Zgjidhja ideale për të zgjedhur motorin më të mirë është tek Ultimoto, sepse garancia e mekanikut është gjithmonë me ju. Ndaj, sot e prezantojmë këtë motor, është në super gjendje 125 kubik i vitit 2022 i servisuar tek Ultimoto. Gjendja e përgjithshme e mjetit është 10-10, goma Michelin është i pastër, me targa, me letra, me dokumenta, në gjendje të përsosur, për të targën e kemi sport. Ky motor është zgjidhja më e mirë për qytet, pra siç e tham. Duhet të kuptoni që një motor sot në ditët e sotme është zgjidhja ideale për gjithë ju, qoftë për parking, qoftë për trafik, që ju t'i kushtoni vetes më shumë rëndësi, duke pasur më shumë kohë për veten tuaj. Motori vjen me çmim promocional 4000 euro për gjithë ju që nuk e keni marrë akoma motorin, vera erdhi, dielli doli, nxehtësia po vjen, plazhi po afron. Ndaj, nxitoni tek Ultimoto për të bërë zgjedhjen tuaj për Yamaha. Duhet të kuptoni që edhe një herë ju thash, zgjidhja më e mirë është tek mekaniku. Numri i telefonit do jetë në postimin përkatës, ndaj nxitoni, nxitoni, nxitoni. Ky Yamaha mund të jetë motori jot i ardhshëm. Faleminderit.